Ministri i Energjisë dhe Industrisë Damian Gjiknuri i bëri publike skemën e shlyerjes së detyrimeve të prapambetura të energjisë elektrike. I shoqëruar edhe nga drejtori i Sapo-i Mruar në krye të operatorit të shpërndarjes së energjisë Ardian Çela, numri 1 i energjisë tha se do të krijohen lehtësira për familjarët në shlyerjen e detyrimeve. Për të gjithë ata konsumatorë që kanë grumbulluar debitë të mëdha, deri në datën 1 mars, ekziston mundësia që nëse do të paguajnë të gjithë shumën e debisë, do të zbritet 80% e kamatës. Pra nëse paguajnë vlerën e principalit, të zbritet 80% e kamatës, paguajnë dhe vetëm 20% të kamatës. Do të thotë që është një mundësi shumë e mirë deri në 1 mars, kushdo që ka grumbulluar ndryshe, kjo mundësi nuk do të ekzistojë më dhe unë i bëj thirrje të gjithë klientëve, të gjithë konsumatorëve që ta shfrytëzojnë këtë mundësi. Më herët i shkriu OSHE Serben Seferi në një dalje për media duke bërë dhe një bilanc të punës në krye të administrimit të operatorit të shpërndarjes, bëri publike dhe dorëheqjen e tij. Në kushtet kur dinamika e zhvillimeve rritet dhe pamundësia për arsye personale kushtëzon prezencën dhe kontributin e nevojshëm, ndjehem i obliguar të paraqes dorëheqjen time nga pozicioni dhe funksioni aktual. Nisja e aksionit të operatorit të shpërndarjes së energjisë për ndërprerjen e lidhjeve të paligjshme dhe reduktimin e humbjeve në rrjet ka sjellur edhe rritje të arkëtimeve. Deri më tani për gjatë vitit 2014 rezulton të jenë arkëtuar 3 miliardë 41 milion lekë më shumë se viti që lan pas.